Gjema mirë që keni ardhë, më bo shumë qefi si na prezentoni për punën edhe për pasionin që kena për cilin marë ekstra kohë. Vin nga Marina, çon dhe mirë tash nështë. Edhe ata si shojnë paka shumë na njohin. Tash për tash i ka bukur 2 vite tani për tani si mirë me punojnë për interesat tona. Pikërisht në parë që ndërtime për jashtan, mrena ka pak, si kam kështu pasion edhe kam gjak lulat edhe krem të rinj me gur, me dru për jashtan, me lume si shpeshin e për mrapan, po fatkeqësisht është i rrujt. Kosovë jena konë vetë kena mjellë, vetë kena korë, vetë kena kultivu token, me bujqësi, me blegtëri, për më ushqyre. Kena pas edhe babën si punoj kënë metalik pak, po të ardhat në atë kohë që mëke nuk mjafteshin për një familje nënantashe me i dalë më thonë mujtë. Pikërisht kjo kone arsyeja, si për me ngre pak gjenën ekonomike plus, edhe kësa një bashkue si u dash me ikë për mes më shkue në rekrut, në shtërinë Jugoslave, u dash me dalë vitin 95 për jashtan, edhe minimu familje s'pak, edhe vetë mu largu, si s'tash mes më shkue në mu vra për shtetet tjera fqinje. Këtu, ku kom marrë mas pari, kom punu për firmen, janë kulmar firma Kahu Qujke në atë kohë, edhe 2 vite, pak para se më shkue pak pas se më shkue jote, pak pas se më shkue në luft në Kosovë. Po masi këtu për Kosovë, masi përfundoj lufta, u dash më këtu me anis 5 euros. 2 vite punum për firma si janë lami ndryshme në konstruksion, në fasada, po mas asajnë në qiti puna një firmë që mirët vetëm me parë që me ndërtim të rinj për jashtë objektit. Me kalimin e kohës ata, ty bo pak përvoj, ty aso, dola i pamvarë nga gjitha umera dhe mena të kështë vetë me këtë punë. Vitet e para jenë pak të shtira, dhe sa ta merë vetën të fitosh klientelen, nga që pejfim ja kom nis punës fizike, nuk e kesha problem me i bo balë edhe punës në rarë gjatë për me fitu klientelen. Edhe kjo dikur, kjo është sikur ushqimi, ja nisë dhe e mëngës kje pëtit vjen ty të shtu, hajt ty të shtu, tash të e kom shumë pasion, tash të nuk e kom problem edhe me kriju me gur, me dru, me resurset si kam përparan. Në rarë gjatë pikërisht po, se nga që është konkurenca gogja e madhe, edhe punëturët ju, fatkeqësisht se nuk po gjonë punëturë bashkë ashtu, nuk kena shumë punëturë, po duhet afat gjatë me punuar për shkak me kry punimet me kohë për me kalu të klientit tjetër, mas 2-3 dite, mas një javë vasisht sa është projekti i gjatë. Ka 8 orë, 10 orë, minimumi 8 orë. Ka rasti për bezë zotit, sidomos verës, non darkës nuk vinë shpej. Bje keq për shkak e thmime, si për ndu të më konë, pak më morë edhe me thmi, pak po koha më ngënë. Tash masa, tash o kriju baza, tash hedhë zeshka vetë. Po në atë kohë, si në fillim, më dashke gogja gata punua. Reklama e me mirë, ka të shkruan ti kamion e mosh reklama ku se bë punën cilësore. Si ta bësh punën cilësore, klientela vjen vetë ti. Se nga që shoqëria këtu edhe këta lëvizin të një tjetër, dalin bashkë, darkojnë festa san, edhe folin shumë për punën çka bë. Folin shumë për punën çka kom bë, e shfaqin të tjetër pse jo. Edhe aty e fiton ti klientelën. Thotë, ja kam edhe një projekt vogël, ama gjonë filan për shembull sa ndë mirë, që numër një herë, kom thonë, gjitha klienti e keni asushën me herë numërin tam, pa problem. Edhe në këtë formë e fitoj klientelën. Fatkeqësisht shumë kom qenë për punuar për shqiptarë dhe më bo muhabet pak gjatë punës e sant, po shumë pak. Thuja një 5-8% janë shqiptarë, tjetë janë gjerman. Në aspektin një gjerman që janë këtu, po ka dhe të huj që janë, folim edhe për kineze, për spanjolle, për italiane, ata që jetojnë këto, për shqiptarë ma pak. Forma fizike, o shumë rëndësi. Ate ku në Mërin, i lesim ato shtëpijat, i lesim dronjët e vëgjel, me bokoliba, shtëpi, bëmëryth atë në fëmija në ta. Ku i marrë këtu, nga që ajo më kam vjetë gjak, ja pa ta nisë pas parë edhe milica. Hajt, ta shte e kem profesion pa gogja të mirë, mu kap janë pajiset më riva. Pe toke e gjunë, me ti prashke e gjunë ankerimin e bon në salja, atë pe toke ka pash nështë. Për vjetë, i ki motorin, i ki pjesë pajiset tjera, se dynat e nërtë milë shu dek të poshtë. Kjo është pak si këtu, pak ku shëban. Nuk gjoj punëtorë. 2-3 veti kom pasi po, më kanë përmëtua, ku arë puna,
Mi për 2-3 deka në orë, ata dhe pas vje poshtë, se so ke punë për ty. E në disa gjona, disa i bojnë makallaj, disa për kesh në këtë rast më ka vlisa, në disë të mëdhaj. Du me ka pjesën për asë, dhe në ben diagonal, që janë kur kupshtë jam i dimit gjomat, më smëran gjomat, në sala, pjesë me në shumë tokë, se bën kosh. E du të edhe, më kone liveshën pak në herët. Pesha s'ka shkat minutin në herët. Pesha trupit. Për jashtë, me lula, sidomos me lula, me llojet e florës, gjitha llojet. Flora e përfshin në shkencor për shqip për tëna llojet e bimëve. Shumë pasion e kam. I di edhe goxha mirë janë më të shkencor, latinisht. Sidomos tisave shumë bimëve ju, dhe dikon se këtu jemi me 300.000 lloje të bimëve, po goxha mirë. Këtu për shembull nga që Morin jena në atë vend që kryqëzohen 3 lumej, e gjithmonë vers u shtjeshin projet. Po them proje, po lum prua. Po, edhe këtu për shembull boka kodra vogël si thashim të na, anaj, u kon pikërisht ky lloj i gurit. E proni vers u shtjerke, e kon llojet e drojve si beshin si bala se më këtë dimit e diku ku u ankerue u do ke çështë vers. Lloj tip lloj gur shtu anaj, edhe kjo fantazia me pas qëtën sa ka të shkojnë në përbotë si mjek për mërapën është kjo. Sa hartë asosh në tërë për jashtan edhe më të vërtet shkyshna. Edhe thëmi lutëm, mëse më pengoni visin sa hartë në shka emergjente të tërni se ku tjenë për jashtan se të mirë me lullet dhe me krem të rinë, mëse më pengoni shumë. Se këtu shkyshna nga stresin, nga presionin punë, presion në kuptimin më sa tërë për shumë, po nga stresin, nga kesa mbiru e sanë, ku dalë për jashtan kënoshe të punua. Se edhe mo Morin, më shtoj mirë, bile ja bësha kupës të nëndës për jashtan, thëshë në që e bojnë, ko bose më ke ponë Morin ka ponësha lullat e ja, pasësha grabëjqa burë në same, i në vete në gjak këto gjona. Për porën, kanë kanë bo, më s'kish ka bot, sërë i kanë bo, ka 10, ka 11.000, ka 12.000, aja në më konë, pa për dhe sëllë më konë në njëtë, aso po, familjet e vogla, sëllën ka 4 altar, 4, 6, e këtu simbolizon prind më thmin. E simbolizon edhe qiftin, që pak du të ma pjesa romantike e jetë qiftit bashkëshortor. Jo se ku përparën të nasi kanë përdorë pak më asoshtën, pak ma kanë pas principe bashkëshortit, po tash ka dyshu gjona, pak du të me pas pak edhe qiftin bashkëshortor më konë pak ma aso, e simbolizon kjo. Këtu jënë llojet e drunjve. Ka të punojnë me drunë e di se shka munda me maru nga ajo. Këto forma për shembull, këto forma e degës, e kom ditë si mundet me ngurut formën e krahit me pas thëmin skajt. Ose motra me motër, ose prindë e malaj, kjo është kuptimi i kësajne. Edhe dekorimi me gurë bëhet, i farë anësore i bëhet, mes luleve, tash rritë këtu trandafili, rozaceja, emri shkancor, edhe e mush këtë pjesën këtu. E ka kuptimin edhe pak romantike, qifti, këto plus më thime, sa me këto në gjona që njën shpirtnisht me natyrën, me familjen, me principet në familje, me kësoshni. Pele kam edhe në website-in e firmë, se kam që klientëve nga një shumë të dikun, ish probleme në krijim të rejit, shka kështu skulptura drunit, ish probleme këtu. Jo, pak ma të asoqe, se për vetë shka e bëj për vetë nuk e bas për klientin. Pak ma të lirë vise kështu. Tu jenë llojet e luleve, jenë drunit halor, ka shumë llojesh, po këto jenë përkësh si përdoren shumë për një mbrojt tip, me mbrojt vendin tip gardhi, sfera private pak, atë nëse janë llojet e lulave, janë llojet e lulave hydrangea, emri hydrant, është emri shkencor për ujë, për lagshtira, kjo, atë janë llojet e trandafilave. Këto janë lula përkësh në shkurt. Është afati i si jetojnë është goxha e shkurt, po një kujdes pak për to, se ku i mielin pak nuk janë ngatë. Këto dalin përkësh në shkurt. Atë është kjo për, atë është ky lloj janë lula si rrin gjithmonë gjelbrim. Është shumë më rëndësi, këto përdoren në përkulma. Në përkulma. Tash ti dalë pak edhe ka kërkuat edhe nga e uja, sa më shumë me pas gjelbrim edhe një kulma të rrafsht. E pikërisht ky lloj i bimëve, zedum quhet. Ky lloj i bimëve i ngre shumë lloje të insekteve, tulipare. I ngre, si janë shumë dobipruese për ekosistemin përgjithësi. Secila insekt që ushqehet nga kjo lulë këtu, e ka një kuptim të madh në mënyrë zinxhirore të ekosistemit. Subvencione për shembull për kvadraturë, sa kvadrat metra në shtëpi i ki me këtë lloj bime. Si është gjithmonë i gjelbrim,
Dimit e ka pak asër të kurët, pak po verë sheqë shumë. Pa kam vanë se kem pulimin du t'mi bo salaret në herë, këto pak po për klient dhe jo afroj shumë edhe këto. Atë janë këto llojet e lulave si bon lula krishtit quhet. Lula krishtit. I thonë lula krishtit, Chris Road thonë këta. Kjo lulon mujnë e bon gjylin kaq. Lulin e madh e bon në mujnë maj. Amo nuk e mangat. Aso është atë këto hyacintos e një shkencor është i këtyne. E mangat, është ky e narcisën lloj tjetër. Jo narcisën, po narcisën. Është lloj si mielet shumë në përpashje brek rrugëve, me dekoru vendin më kon më pa ma ashtu pak, ma e theksune. Pastaj këtu ke tulli par llojesh lula qep, si dalin çtash jo shumë si mujnë, maj. Bërë që të oti është tulli par lloje lulave si janë miele kep ndjesht. E dalin. Patori për 3 jenë regenerohet çdo vetë. Kjo është kep, si tip kep asihen. Kjo është si tip kep, e kjo vjesht hub këtë edhe gjithë, kalur këtë, por në pranë verë, po pikërisht, në pranë verë heret, del e me këtë formë, çdo vit. Ka tëll par llojesh, ka lloje si skandale hala. Skandale akoma, po dalin tashti. Kjo është trandafili i bardhë, gjithmonë rrin çështo. Edhe i man siçelin lulat maj, deri në dhjetor, këtë lule e kije. Pastaj kemi këto Livanda e thashim të na. Livanda, latinisht quhet lavendula. Po livanda ka një aromë shumë, merr dy gjithë shto edhe pak, edhe merr herë. Çfarë arome ka? Këtu është një pjesë që simbolizon shkëtinën pak. Shkëtinën. Se në gjithmonë shkëtira ka dile shumë, rrezet e dilit. Ky është kuptimi. Rrezet e dilit, ka rrezet e dili, edhe këtu vish gur, ka pak gjelbrem. Po ka edhe për shkëtinën e për Meksikën, e për Afrikën, si kanë gurë me shpela, keni po në për me kafshë, me luaje me sanë, si në gurën këtë formën këtu, kjo është kuptimi i kësaj pjese. Kështu ja u prezentoj edhe kunde, edhe klientelës, kam edhe ato libra, revista për asho. Këtu kemë këto më mbrojt pak sfera private, ka të njerë të hymja. Kjo është lloje lulave, këtë lloje lulave si gjithmonë rrinë gjelberta. Po e bën një farë lule që thashtë ja kanë idë, që e gjyllë më shirë, asa bukur lele. Të hymja. Këto e në llojet lulave si bon vetëm në Australie. Kjo në mujtë të nami pas, për bletë shumë e mirë. Ka që i botë. Këtë që kjo me prek me dorë, këtë dorët mushet pëllem. Për bletarë në Kosovë është shumë e mirë se ardhe, me pas mundësin me kultivu që ta konë mirë se është shumë mjellë danse. Rënë gjithmonë ashtë farë lule banë. Kjo është e vogël këtu. E këna detyru më nëjtë e vogël, se natyrë e bëtë 6-7 metra, bëtë qëfrajke e madhe. Këto është kamelja japonika, kamelja japonis, lula quhet. Kjo është gjithmonë e gjelbert, lulat i qelë mujnë janar deri në fund prillit. 4 muaj ki i bish lula. Tash i bjen ja, po që kuj del tjetra këna janaj. Në fund prillit, s'ka lula mo, ama është gjithmonë gjelbert. E këto atë jenë dekorimet para si bona. Kem të lejën ta shumë si e pëlqen këtë formë, këto damas, jo këtë allenaj, po njërë pjesë, kvadratur, dikun me kombinuar, dikun një ngardhiqe, me drasa, me sanë, ta kanë të le parloj gusha, e pëlqen këtë formë, sukonë nësë kom pa. Mujë që të në burg, hapsirë me pa njerës, pa ata është të se cili këtu sfera private pak po jo mu rëthu me si në burg, si thëmë të na. Përkisht, edhe muri është zhurë me madhe. Këto zhurmën akustike e absorbojnë, muri, më koni fort, këtë ta qëtë në drejtare. Hes njerëz nuk e kuptojnë këta. Është problem serios. O problemet të fëmija, se është fëmija gjithmonë truni fëmijës i mushur me zhurmë. Vatë që më kone i hareshen. A kuptan? Se zhurma me njëherë është reakcion nervor. Ministria e Ndërtimit e Mjedisit du të më morë me këto gjona që janë bukur serioze. Ky vjen nga Amerika Latine, quhet Pampas Grass, është gjithmonë gjelbërtën. I shojmë non tjetër, i bën dhe par tufa lula qofrajka, rritet goqa e madhë, rritet 4-5 metra, herë dhe 5 metra, besi duhet me e prej në shkurt, pikrish këtë vitë se kom prej. Sa shatë për të leqësh për rritet, aso, a mu duhet me e prej një 20 cm për me morë formin e mirë. Këtë vitë se kom prej. Këtu, nga që kem kapsh mjaftushëm, hapsirën për jashtë, ta në thamë, tash na me pjek mesh verës, s'mund me pjek se nga që e avlë e ti me sanë, thamë për e bojna një tip paviljoni që tu. Edhe i bilen lullat për skajt, edhe është pak hije, na afron natyra këtu lisë, si që kom lanë, si që kom prek,
për me bëgëll, mu relaksu pak, mu me pi një kafe, diçka qëto, jo vëse pak të bëhet bukur në zajt verës, kështu që për jashtë ne kem këtë pjesën këto. Për rështele, për piknike, për qështa fasosh nej. Edhe është dekoruar pak me lloje të gurëve ndryshëm. Dy gjona më shumë dhe si punojmë me to janë druni dhe guri. Është ajo ndërtimi i vjetër i mëqëm klasik si kur nuk del pe forme. Sa do shtin ti modern gjona kësan që kjo është zë pe forme kur. Edhe dekoron bukur, është edhe i pasër është në aso. Këtu kena dru, si mirë vetë me dru shumë, e kemë edhe stufën mrena. Në vend që mi deponue, me pagu për to, unë e lesi kërsej energji gazë kësosh në anaj, po e kërsej edhe bugjetin pak, se nuk ishe mi deponu. Na poshtë kërësisht me dru. Në veti përdorim ka 2-3 tufa nga këto. E këto keshtim për fëmijë pa të mbo pak. Jo, edhe klienta pak, se marrim edhe për klienta, e këso shtëpia për kafshë të persone për. Kjo e ka fundamentin me dru. Kjo është druni i bagajmit si sprishet kur për jashtan. Edhe druni që më ka tërpru pak, si s'ku pas ku ma, hatë se ja gjoj një arsye me mu marrë me to, po është një pak negativ është që një majmon ka qenë aty. Majmon gëgja mu dhe edhe qika mu dhe ka pas fobi nga majmonga. Tash të ja ka bohe në bartë dhe qikës vogël. Kur njona nga që ka majmonga nëllë, tutër më hip nëllë. Zvin heqë edhe më ka me kështu tash. Pelon në herë me kalimin e kos, e bojnë një shpi rash për vjetë e punën për kësush nej. E këtër shkoza si kom njona si kom prek. Disa gjona ju mi përthon tana i marë, se koha. Nuk është cukur një sanë si e krynë gjdo ditë e ban shpet e mirë, kalon të projekte tjetër, jo sukur një sanë si e ban për shembull një herë në vit, e të mërës disa ko. Se ti e ban këta, ti duhet me bëjës mirë po në nonën tjetër i hu projekte tjera. A këto në të letë për mrapë pak, jo bashkë shpesh. 2 rasti e kom pasë më rru që së shpija në kartë edhe asë është. Po e bojna, nuk e për asë si se bojna. Mjetëve kena pej ashtë, dejnë zhënë që ka na duhet. Nga makinat vogël dejnë bagër në kamion të na duhet e kena. Ti e blen makinën, po kush ka me t'i gra, me punu me ta? Kush? Unë i shashtë mund të morë punë, s'po të thamë veç për 20 ditë. Po më shka, mi morë njerës pej mele, mi morë punu, nuk asë është. Se po, nuk punuat pa maqina. Mjeti edhe maqinat e bojnë punën e mirë. Puna e mirë qënë të klientit tjetër. Atër e kem pak edhe, jo vish për vete, për interesat tona, po e bojnë edhe për interesin edhe që thash për florën, për faunën, këtash për insekte, për zështe, i kem shpijat, qitën për zështe gjithë ka. Vinë, vishë të shë, vinë, tak, hinë këtu është një, edhe të AIB, aty është një tjetër. Vinë verës, sa mirë kanë, se nuk i vinë zëgjët gabeqarë tjerë, mi marë këtu me ja marë zëgjët. Shpeshojmë luqë që të në me zëgjëve, të ne thujnë zogu i zi, adhene, asa luftën e bëjmë me zëgjët tjerë, sa i bënë në folje gjithë ka, e vinë zëgjët gabeqarë, të ne thujnë sërë shkina. Ajo gabit, e shumë luftarake. Pikresht e kanë gatshme, edhe vinë. Dhe se vinë, po që lo këto punë e rusës, nga rarë dhe lo drejtarën qelë pak, edhe që të hinë e bojnë rrejetën. Po më pengojnë pak se me morë sendu, me morë kadavë, dhe më se aprish tërzinë, për besë po. Para 2 vjetër, ku ardhen për Kosovë, zëgjt, tash t'i kanë dalë për folesë, po s'kanë mujtë me fluturu për jashtan. E shikon të 4-5 zëgjt, atë mërë shumë kesh. Tash jem vendosë, jam shelë me s'pilonë më me qilë aso folesë, se për këtë arsye, se nuk u di me dalë për jashtan. Edhe ata për qisin për jashtan. Pastaj kem këtu, këto e kem këtu, bambusi. Është kjo si përdor, përpara kanë përdorur ky nga natyra vjen nga Kina. Kina, Indonezia, atë kanë bërë përpara në skelet stambelet e larta, pallatet e larta e kanë bërë skelet për jashtë me bunu me qëto. Disa është robust. Është shumë stabil. Si ti me marr drunin që bambusi. Që a disa e fortë, suko hekër është i fortë. Po me bo parketin me këta, kur mos keni bëjmë hekve aty. Sa robust është, sa i fortë është. Këtë i përdori për dekorime. Tash të këta kam si tip shtylle me kapë flamurin. Jo flamurin tonë komtarë, po flamurin për besë me pa një se bota kërkon edhe paqe pak. Nga që vutit të thënije peshojnë vetë luftët edhe e sanë. A disa ka bon pikë zemë të më pësebe. Nuk mund një shatë pinë ka vujnë, se ke nga përvoja jonë që është këna e kësanë. Bota ka nevoj për zhvillim ekonomike, për paqe. Për këtë rast, du me morë me një flamur.
simbolizon paqen në botë, dashamirësinë, respektin ndaj nacionit njëri tjetrit me kapën kapsht. Edhe kam rrujt këtë si tip shtylle. Po, këtu atë kem lloje, këtu më ardh muin maj. Se halas kanë dalë tjera, tullë për lloj kombinimesh t'lulave, edhe kena qep, edhe lloje tjera që rritën muin maj qershor, fantazi është, disa bukur dhe. Pra ta unë aty përgjoj këthena e knoqna verës. Një 300 metra katror, po, mjafton, se edhe koha. Ty edhe me mjell duhet të pak edhe me lëviz pak. Leçto kema çika lunë të nesë modhja, lunë ka pak të vogla, se me jam shumë lunat edhe ngushtot edhe hapësira. Vazhdojmë me kim dardhën, vazhdojmë, no? Këto është magnolia. Shqipet thonë edhe magnolia. Edhe shkencor kanë magnolia është aso i bën muin shkutjarnis. Tash e kanë rënë lula se me ardh çdo para 4 javë ditë që shkrepati bardh. Quhet magnolia yll, nga që i ka formën e yllit gjethi. I bën lula të mira. Atë këto bimë si natyrë, si dalim shëtitin e përpas, që nuk i kanë i deg, e i shti këso është dhe mjellë. Këto regjenerohen, e mojnë vetën. Vujnë 1-2-3 javë dhe i sa dhejnë, kurën pak, besi e mojnë vetën, atër veç i shumëj. Këshyri me gjitha shyrën, pse? Atër studioj pak, në literaturë pak, edhe gjoj problemi ku është. Se ka loje si me shërtë, si thëjmë na. E këput e shtenë dhe, ajo nga që merë shumë ujnë veti, për mes kanaleve të trungit, e me vetën, mas 3 javë. Që për shemë trëndafilin. E kemi rasin këtu trëndafilin si kom shkuq atje. E kem nua aty edhe kam mërë vetën. Hade ka filmu, qëre. Që ku trëndafili vogël e mjellën. I ka për 5 trëndafili, ma këputën ndekë, pra si ka as 3 javë ditë, që kam mërë vetën, që? Që 3 javë. Që ku kam mërë vetën. E kja forma si i shumë lojët e bimëve të ndryshme. Ate kene magnolia, si rrinë Gjakovu ka mjellë shumë qësushi që thashtë. Po, unë i rri dhe gati pak, donë pak kujdes, amo gjithmonë rrinë gjelbrem. Ja, ta unë s'ka shansë të me pa, ti kërësisht këtë formë këtë gjithmonë gjelbrem. E këmë dhe nëzërë me gjelbrem, që shtu më rritë. Ta shkallim të pjesa kënena, të pjesa tjetër, kem pëmë, kjo është dardha. Po, është një problem, sidomos vitet e mrama, se ka ndryshu pak edhe klima. Kjo i ka qitë që thashtë e lullat. Po u këthuj mas 2 javë ditë një ftaftë i madh tjetër, i prisht lullat. Se këto procesi i pjalmimit do krye. E thashtë, ja nisin ka ta lale në frot, e qaj për prishe. Prej 50 darë dhe ka që më ndoja, 2 mesin. Që fenomen është. Është me të vërtet, gjona si du të një morë me seriozitetin më të madhe mo. E për i prish. Njëherë kom pas fat para 4 vjetë, plot e konë. Qa që shështë ndikët poshtë, këtu mu ka dash mi shti skele për fundin e majtë. Është arra e langshme, ka një farë thartire amel e përzine, o të knashme hamër. Atë këtu moda tjera, këtu kena hitha, me qitë pitën me hitha. Hitha për gjak, për kalium, kalcium, lojt të mineraleve si i kanë tonë, nuk i besoj njerës. Aha, hitha, nuk ka sa ma qnosh, besëm, nuk ka sa ma qnosh se hitha. I kom mjellë, kom këllëdevu marë, dikon tjetër me shtim kapsht, edhe qesim pitën me hitha trajsat ko përshetur. Të thjeshtë është, edhe kjo dhe gjithkon. Është pjesa pak me nëzashme është mi shnuk, dhe ta gatuish. Si thashë minerale si ka hitha, pak loje tjera, bime tjera e kanë. Këtu është aronia. Kjo në Shqipëri, në jug Shqipëri, sidomos ka dibra kanë kultivu shumë. O një nga frutet më të shnetshme e ma në botë. Nuk ka frut në botë për gjak, si janë njerëz anemik, më të shnosh se sa aronia. Ka le vesh bëhet. Se cila anane edhe kur nuk huq. Çdo vit që ka si tip rrush i bën. Rrush si tip, jo të lëvarën po të rrasht, si tip tavani po plot kokra aronia ato. Një me hangër. Për këtë duhet me to edhe 2 ditë për mrapa nuk teket në ngjyra. Është shumë e kërkune. Nuk dija e ka nis kush. Në Shqipëri kom pa. Po që s'mundet. Edhe nuk do në qaqa soshë të trajtim. 1 litër sene e aronjes, 1 litër lëng me pi i bën 6 euro. Që ka që? 500 ml 6 euro. Ti me pi ka një gotë, një muj ditë ti këtë të regenerohet trupi. Se mineralet si ka aronja, mineralet si ka janë për mira për melqi, për rruzat kuqe gjakit për gjitha. Du të pak me lexu njerën, jo si kom kry shkollë aso për mjekësi sant, po veç që krim lexo, informohu, pëti mjek që, kam të edhe pjesën dua në literaturë edhe blej, nuk është sej. Se është pjesa tjetër si nuk mund është mja fru kliente një hori, ku shkoni thua, më falë shprej se një fut katë. Nuk banë ashtu, du të më koni informu në pak,
me mbartë klientët shka ka donë dhe shka ka donë e për mu ti. Veç që fëse habit ka të hajsh buka nësën se lëmorë nga se ke pak më dorë, ja, informohem. Ka loje, ka aso si tipi hintë, si bimë dhoja, si shkaktojnë reakcion në kur, alergji, po i rrethim po i dim ato. Këtu ka ma pak. Këtu është brej dhe zi, kjo rrinë gjithmonë që të brejmë, po më në ka. Kjo është jërgëvani, thënë të na. Bën lula, ja ka njëzvi se bën lullë të madhe të mirë. Kjo është bërënica, plët bën. Kur nuk dëshën, gjithë vetë se këtë devoj mire prej aso, i rigati tokën e prashitje pak, puna me marë aje rronjë, se rronja si smerë, aja fahet lisi. Të cila pëm mundësisht, po të ku shlërja pak tokën, ajosin rronjët ma mirë. Këto. Edhe këtu në lloje tjera të frutave si bon, si tip rrushi, bon, si kaliveshë rrushi, bon të kuqe, shumë të mira janë. Kjo tjetra, kjo bon shumë, është shumë me moriza në ta, shive. Me gjemba, moriza jo, moriza është moriza, gjemba është me gjemba. Po i bon frutet, qash ka minerale në ta, se është shumë kërkushme. Një 200 gram i bon dikur 36 euro. 200 gram një paket e vogël i bon 6 euro. Është llojet e tokave. Toka mell edhe ujt e marrë nuk e përqen. Kryesisht bim si nuk i do nuk duhet shumë ujë prishen. Thonë jo, më tha kopri s'e kam bon, se ki anë keq. Toka edhe është lloji i tokës. Është pH, vlera e acideve në tokë. Ndhesi është. Është tip kamela. Për shembull, kurritet drunt halor, e dojnë tokën pak më me acid. Bimt, pemt, e perimit e dojnë tokën pa acid. E këto vlera me P, shkruhet në kimi, është vlera neutrale, e tomnit është 8. Në 8 dhe 11 shkojnë këto, 0 dhe 11. Tomle neutral, dhe si thë dikush kam thartë tjerë në barkë, pini një gotomel teket, së është neutral. Asë nuk është thartë, është vlera tjetër me lartë. Bin, këtu është problemi, kopshtet nuk e dojnë në tokën thartë. Kjo është pak më rëbuse, më rezistente, druni halor. Tjerët, edhe kjo dhe dikon, edhe bërnica, edhe kjo është rezistente ka toka thartë. Pikrisht për bim tjerë duket sa ma humusore toka është ma sushne ma. Atë është tulpani këtu. Tulipani, lullet, këtu qepë që thashtë ishti, këtu dolin vetë. Po ashtu, lloji tjetër i aronjës. Këtu kena mollën. Po këtu të ketat e verdha, këtë llojet e majmongave, në skoja dhe kapën ta. Shumë edhe këtu ka nuk e di që ka pot, është industria sa në problem është. Sukur si është gjithë ka dhe këtu, po me një e masa, ka jonë dhe fa shtëpia, mi e pru këtu, koha qiftimit të flutrave, të mizave, këtu në gjonave, këtu në qatë shtëpit vogël, mund në mjë qitë llojet shtofnave, si ato shkojnë aty hinë. Të ko qëta mjende maj mirë, aso, edhe aty nuk mund dalin mua, se në shtaf kapen. Jënë pak mas kushtushme, besi është shumë efektive. Edhe kja është efektive, se gjitha llojet mizave, flutrave, i kanë, aso gjendra të sy, i kanë ka 30.000, sa i kanë tash. A që është ka kry shkencë dhe ma mirë, e shojnë dritin e verë dhe shojnë shumë, edhe kapën në ta. Pra ta, shesh ka bo. Shaj ka shesh tu, nuk është plunë, kajtë mizat vogla. Rrinë këto, kur kapët jasë të delë mo, që tash gjithë vetë janë dhe tjera. Ka efekt pak po dedikon. Këtë që pam pas grasi, tash që falu le bëm pam pas gras. Po, se kom puti, vetë se këto du me put rash poshtë, tash hajtë alon këtë vetë, shka po bëhen nga kjo. Atë kem kumla. I njëjtë problem është të kumla që po këthet i ftaftin vonë, mujnë prell, mujnë maj, edhe pepe ish. Këtë do nëzet, ashtë e gjithë lloj penë, bime, ta është dënë që të temperaturë, që edhe shpina dhe trupi njerit ka qef temperaturë, energji. Këtu është ka të lloj të palmeve. Dhe minus 15 gradë është rezistente. Nuk thohet që. Si të kalon për mi 15 gradë minus, duhet me përthjet pak poshtë boshtin, trungin, për mos më thohet. Gjithë nuk ka dërë, se anëni, trungin edhe rrajt mos me marrë pësa të madhë. Këtu është acaleja, llojet e acalejes. Atje kam 2-3 lloje, është edhe kjo. Kjo e bon lullën 4. Se cilët që di lullë 4, mushët plot. E kështu më rrallë, për këtu, për florën e për faunin, folim
Për florën, për se kafshët nuk ka sa pak dedikon, sa më shumë se të miellim ka punë kosi unë pak më tepër. Janë lloje të këpurrave. Janë diku rreth këto këpurrat janë 90.000 llojesh në këtë botë që vinë. Qëto në Evropë, këpurrat si kryesor, si prishin lisat, është kjo nga ato 20 llojet. Tani kanë thonë eshka. Për me dhe zgjemin. Eshka ka thonë një copë sene me për zonë një 2 cm2. E mon 20 minuta në zjap se dhe ka dale edhe çdo dru e ka plaka. Këpurra, pse është këpurra, pse tha lisi nga këpurra? Këpurra ka lisi lëvoja onash e përçon ujtë edhe mineralet e tokës i përçon deri në kurorën e het. Tashti ku të lëndohet lisi? Pa ta thëmo ku ka kokë këtu, ka kokë, e kom lyje. Si të lëndosh lisit lëvorën, çaty është derë për porët e këpurrave. Çaty janë këpurra, ne zhvillohet edhe zhvillohet nga mbrana ja bllokon kanalet e ujit edhe të mineraleve lisit e nuk përçohet ujë e mineralet deri në kurorë, janë nisë te kurora thahet të poshtë edhe mund të nga erat e forta mu kput këtë pjesë. 2 metra, 4 metra dhe mikun në mesan edhe është instabil. Po janë tjera që vinë pak më poshtë në pod trajs, të trungit në pod në tokë, i kputin rajt, i hajnë rajt edhe nuk është janë kërru në lisë mirë edhe rrëzohet. Për këto, për llojet e këpurrave duhet klientit me ja lëshu certifikatën, me garantu si rasti jot lisi nuk të rrëzohet mbi shtëpi. Nëse të rrëzohet është përgjegjësia jeme. Sonë ta shpjegoj llojin e këpurrave, ta lëshoj certifikatën që nuk ta dëmton, nuk rrëzohet mana në periudhë 2 vjeçe. Po me kusht çdo 2 vjet me kontrollu prapë. Am s'ka ndodhur diçka tjetër në lëndim me kontrollu këpurrën. Janë aparatet që ngrehin lisin. Solat me provua mos po putet të san. Janë pjesë tjetër si i kapi rrypat, çka kjo për shembull, çka këto rrypat ku kapi në lisave. Janë korrekt, andaj nuk çohet ato. Çka e forma V në mes 2 trungjeve është mundësia mu qa pjesa e lisit më rami kulma e për ata ja bëm këtë kurorën këtu, mos mu shkye. Gjatë tetorit deri në shkort është pjesa më fetimprurse e biznesit me lisa, se i kushton racit veçantë. Me pra një lis, si është ndaluar me prej, mund të dëm 5 milion me pagudimin. Mos e prej. Ka thonë shteti jo, heke gisha pjadi. Se e mbron pasionarin, e mbron ambientin, ka zhurma, lëron oksigjen, është mirë për trup, për hije tana. Që kosorra vjerne, aty për mrapan, e thashti, më orë nëjë zogë, që është me e bukur, thot, konkurrentët të kështë aty edhe ikë për tutet, se zogi ka respekt për e ti, së është ma agresiv, ma i madhë, edhe në këtë formë pak. Nuk ka që ashtë shumë, ati më thonë që nuk i dëmtojnë pëmë shumë gjë. Ta është të rushi, për rush të vetë, që kur as Shqipënia, as Serbia, as Moli nuk mundin me a kaluë. Greqia, Dedekon, Macedonia, se ka tokën, ja ka është tradita, qësë të parë tonë e lirë se mirë, a kultivimin në rushit të në sanë, nuk unë i bojmë, se ata kanë përvojën, se gjithë punë përvojën, praktike të rejën, 2 gjënat kundër ta. Një architekt mundën me më sfigu, i këmë thonë në ditë njëni, thash ti në matematik mundësh me më sfigu muë, unë i vishtë marrë vesh. Thash në praktikë për jashtë, thash, le mu se unë e di që shërë, kesh dha, po kej me e përdorë, marrë edhe, që edhe rëmë dakortit. Kurse po, ka shumë bujsi, më të vërtet e kanë zanat, që për shembull në Mërin, e kemë lanë aslanin, është shumë i pasionuar edhe mas gështenjës, se kena zi sa aktor e marrë gështonja, edhe i shetaj, është marakli shumë to, e din për to. Tashtë çdo bojq në Kosovë është vetë që ka për speca, këso është për pemë, për përime, bukur aso. Për porën, rafshë i Pegjaku ka shkeshin për deqan, për mirë se që theshin. Ate në konë bojqët aty, konë pëmëtaria si s'ka pas asë Jugoslavi, në atë kohë matë fruta matë mirë, në bëshin në qëshin në ekspozion shkollat, mi mledh, pas është e gjatë tjetër veç me më shtingoj. E ata e ndini, gjithkush i ka ato përbujat e veta me. Në Kosovë, këta kopshtarët ja kanë mundur në bukur mirë. E kanë plan, nuk përjashtohet mëna 5 viteve, se sa ma për moshe nga puna fizike du mu të hesh ka pak, edhe mi zënue ideet. Edhe mi praktiku pse jo. Po këto do në me mojt pak si për vete, për shkak të konkurencës sanë, ka mundësi si në prodhim investojnë në dishka. Po, bënë fjallë për në prodhim për objekte si duhen detim të rejs. Jo në përkopshë, se atje kapshtarë këso plaka, betone, këso ka balë, përdojnë në dhe atje.
pse mi bë konkurrencë, po diçka tjetër s'është hala s'ka, shohim. Varsisht koha, varsisht shneta, ambicjet, jeni shumë mirë se arë, mu bëjë me mes. Kom qenë edhe me folën për njerëz që kanë pasion të njëjtën gjë, pa për shembull për kopsht, arrin dhe me gjithë folin.